I can't recall that. You can film it. It's a time in the world. You can't name it. Masera na la ka e çova e kontrolon pa në eskë. Kompani që bën e kursa në fizua ju, ja bëj çto. Ti ja bëj çto i pa i në kursi. Forti, krej, ti ka një mish të çot. E kum pas për aktiv forta si xhon, si katror. Aha. Po, 2008. Po, po. Sovana na ra e kontro. Po ai mirë të ndi. Ej, fitnet të persona për ta. Allah ile jo, një jetë këtë, bërë. Jo. A, në që jo në jetë? Një jetë, a, so, e këtë. Thank you.
Se me John Perry, sì, Hadi hiç trenirken. Neyse sit yavrular ne oldu?
Let's
Sami, kto je kiwi? On this set, I'm gone.
So don't slow me down, Romeo. Good, exactly. Right, and then you don't want to cross the box for him to cross. Once I've done that, I have to sprint where Romeo was. So let's have two there to start off. One of you jump in here, quick. No. Stop. Punch. Couple. Look, that is like the way all the way home. There you go.
Okay. Yeah. I'll top us up. Brazil, Provala, Zilita, Regional University. What's up? Who's here? Don't worry about that. Sorry. Don't worry. It's my fault.